Po, po më intereson doktor Rëshit me ditë cilat janë këshillat bazë apo këshillat e para që i kishe thonë që janë më të lehta që nuk pritojnë njerëz, sepse unë e di që edhe ju edhe Flutra e dini që këtë njerëz me përqindjen më të lartë thonë të hanën kam e nis fitnessin, ajo Dhe me hanja të s'vjen parin. kurr, ose me të parin s'vjen kurr, ose kam ja nis dietës me të parin, edhe ajo nuk vjen kurr. Cilat janë tri këshilla më të thjeshta që e shishmojnë, po e them tojza, ndryshimin e stilit të jetës? Qa do të me bë mas pari? Të fillojmë gjërat krejt bazike, për shembull, shembull. të zgjohem herët në mëngjes, Okej, edhe të bim, të shkojmë në shtrat me kohë. Këtë mund ta bëjnë. okej. Në Kur qoftë është se kjo me kohë? 10, O, mora. 15, 90. Për nanat, Aq shkoj për unë. nanat, ora 10 është fillimi i ndrimit tjetër, masi flejnë fëmija. Ja, që atëherë pak scroll në Po, telefon. Ta zëmë para 11-ve, pa Ah, okej. tjetër, të krijojnë shprehi të mira të gjumit Okej. edhe zgjimit të hershëm. Këtë me një ditë të mbar fillon gjithçka.